Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në publikisht edhe këtë të martë. Dy raundet e votimit për zgjedhjen e presidentit të Republikës u dogjën pa emra konkrete, siç janë gjasat, drejt kësaj do të shkojë edhe raundi tjetër. Për rrjedhoi e cejaket në kryesinë e kuvendit nuk kanë prodhuar asnjë konsensus. Palët janë ende në pikën e nisjes duke krijuar iden në publik se thjesht duan të pasojnë fajin e prishjes së marrëveshjes tek njëri dhe tjetri dhe kaq. Majoranca pret emra kandidatësh nga opozita me atë pjesë të paktën me cilën ajo komunikon. Kjo e fundit konsideron mungesë vullneti nga shumica listën me kandidat që bëri publike, e cila u ignorua pa shumë diskutim. Procesin në vetvete ecën më tepër për inerci se sa për dëshirë për të shkuar me mision të përmbushur. A do të zgjidhet një president konsensual në fund të këtij procesi, apo shumica do të vendos me forcën e kartonit në raundin e katërt? A ka ende shanse për një diskutim gjithëpërfshirës pa lënë jashtë asnjë parti, rrym apo grupim, apo tashmë majoranca ka gati emrin e saj? Do të diskutojmë sërish për këtë çështje në një panel politikanësh dhe opinionistësh, cilët kam kënaqësinë t'i prezantoj tani. Zonja Anila Denaj, deputete nënkryetare e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Zoti Eno Bozdo, nga Partia Demokratike, mirëmbrëma zotë Bozdo, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam zotin Preç Zogaj, opinionist, mirëmbrëma. Zotin Fitim Zekthi, kolegu im opinionist gjithashtu, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Po nis me zonjën Denaj, e kemi ndjekur edhe sot konferencën e kryetarëve. Si shikni ju deri tani gjithë këtë proces? Dy raunde kanë ikur, në 30 maj është raundi i tretë. Unë shikoj si një javë me mundësinë që palët, të cilët përfaqësojnë opozitën në këtë konferencë kryetarësh, të kenë mundësi të vijnë dakord me syre dhe të kenë propozime për grupet negociatore brenda një jave, e cila do të çojë në datën 30 maj, të paktën emra konkret për tyre, për të votuar dhe për të parë edhe vullnetin e majorancës nëse ky diskutim mes negociatorëve do të çojë drejt një zgjidhje për raundin e tretë. Megjithatë, kur dy raundet e para kanë dështuar, është si në fund. Ne zakonisht gjithmonë në fundin lëm punën, kështu që nuk mund të them që është komplet e humbur gjithë mundësia. Por janë konsumuar kohë më parë, mundësish, dhe se çfarë do prodhoj kjo javë, prapë shikoj me skepticizëm. Megjithatë ekziston mundësia, sot është diskutuar, besoj u bë 2 apo 3 herë që edhe një përfaqësues i grupeve parlamentare të opozitës bën thirrje për të bashkuar, zoti Mediu. Zoti Mediu e ka përsëritur që në nisjet procesit. Dhe e ka bërë në nisjet procesit, e ka bërë edhe në media, e ka bërë edhe sot përsëri. Kështu që nëse kjo do të ishte një mënyrë dialogu me syre për sjell disa emra konkret, duhet parë nëse kjo ndodh të javë. Ky nuk është një proces për cilit majoranca kërkon që të eliminojë si hapat e afatet, por me gjitha dhe vetë negociatën. Por nuk është vërë ende në prof nëse ky vullnet provohet. Po paragjykohet deri tani? Po paragjykimi mund të ndodhi, por nëse do të kishe emra konkret dhe pastaj do të kishe kontrargumenta, ky paragjykim do të ishte më fakte. Kjo nuk ka ndodhur. Dhe në vend që të paragjykosh, duhet të provosh. Dhe këtë duhet bëjnë këtë javë. Zoti Bozdo, grupi i rithemelimit, pakton ajo pjesë e Partisë Demokratike, e ka parë veten jashtë, tërësisht të përjashtuar nga ky proces, apo është një hap që ju e keni marë për të mos qënë ose për të mos legjitimuar, ashtu si kurse përfaqësues të partisë kanë theksuar disa herë këtë proces farsë të Partisë Socialiste? Shikoni, kur flasim për procedurat e zgjedhjes presidentit, nuk besoj se flasim në vakum. Nuk është diçka që ndodh për herë të parë dhe besoj që tradita politika shqiptare, të paktën në 15 vitet e fundit, 20 vitet e fundit, ka një mënyrë se si është tentuar, disa herë me sukses, disa herë jo, të negociohet për presidentin e Republikës. Një gjë është e sigurt, kur palët kanë qenë serioze dhe ka raste, që në vitin 2001 ka qenë rasti i parë, palët janë ulur përballë njëra tjetrës, por nuk janë ulur me kamera. Dhe debati nuk bëhet kur me kamera. Bëhet me pjekuri politike, sepse çdo debat me kamera bëhet për hir të kamerave. Kjo përse i përket procesit. Kështu që thirrja hajdeni, na jepni emra, se pastaj në emrat tuaj do të gjykojmë. Pastaj ju keni drejt deri në raundin e tretë thoni emra, sepse në raundin e katërt, pestë do themi në emrat tuaj. Pastaj duam kritere, nuk duam kritere. I lëm kriteret, po flasim për emra, është thjesht një proces për fat keq. Ka futur në kurth disa deputet Partisë Demokratike dhe mua më vjen shumë keq, sepse në mendimin ton
kryeministri e ka të përcaktuar në mendjen e tij çfarë dhe këtë do zgjedh dhe profilin e presidentit. Në mos ka dhe emrin. Do ta nxjerrë këtë në çastin e dur kur ti volit atij. Pasi të jenë konsumuar gjitha këto variante, këto raunde do të thotë shikoni se spata asnjë lloj as propozimi, as emri, as konse, nuk kam ç'bëj. Vëndit i duhet presidenti, etjere, etjere. Pra, skenari është i pregatitur. Një pjesë deputetve i shkojnë nga mbrapa, për një arsye apo për një tjetër, kjo është thellësisht e pakuptueshme, nuk duhet shtyhem më tej në këtë gjë. Rezoluta e Këshillit Kombëtar Partisë Demokratike thotë diçka që unë besoj është sensuar, nëse vërtet do krijohen kushte që të propozohet dhe të dëgjohen dhe të arsyetohen me shumë kujdes, me seriozitet do thoja. Emrat propozuar nga opozita, ne jemi gati me negociator, të bindim dhe grupet e tjera të opozitës dhe të hymë në një proces. Përsa kjo gjë nuk ekziston. Përsa kjo Taulan Balla i thotë Ngelit Alibejit që propozoni emra, a i shkon atje, bën një mledhje me një pjesë të grupit dhe propozon të emra. Kur kthehet mrapë që i thotë e ke gabim, se unë të kam thënë vetëm 20 deputet për një emër. Dhe ky është proces shumë i mirë, thotë për proces për zgjedhjen e avokatit popullit, jo të presidentit. Pra, këtu shakaja në Mostalja vazhdon. E them dhe herë tjetër, pa dashur të paragjykoj asgjë. Në fund ditës ne e dim që në raundin e 5, ndoshta që të 4-tin, majoranca e ka mundësim ta zgjedhë. Kjo vlen për çdo majorancë. Për çdo majorancë që formon qeverinë. Tani, politikisht, në një Shqipëri të tillë, në një situatë të tillë, kur majoranca akuzohet, edhe perceptimi i thellë është që ka kapur gjitha llojet e pushteteve, ata që i takon dhe ata që nuk i takon. Ka futur duar edhe në reformën drejtësi, edhe në ato që quhen institucionet pavarura, a do ishte në interesin e vendit që minimalisht, siç ka ndodhur dhe më parë, emri presidentit vinte nga opozita? Sigurisht jo militant të saj, jo militant opozitës. Në qartë, një figurës. Por do ishte, a do ishte e udhës kjo? Le të fillojmë me këtë premis përpara. Do të jepte një besueshmëri shtetit shqiptar, sepse i vetmi institucioni pa kapur, i cili deri më sot e ka bërë shumë mirë punën e tij. Por me forcën e kartonave, opinionet e tij dhe ne e dim se si ka qëndruar çështja për të gjitha kundërshtit që presidenti Ilir Meta ka patur me majorancën. Më kundërshtari i majorancës. Shqipërisë një model i tillë po apo jo? Nëse i vlen, palët bëhen serioze dhe ulen seriozisht. Kuptohet, e them dhe i herë tjetër, në tavolinë nuk pranohet, as nuk mund dal konsensu i për i militant nga Partia Demokratika apo e djathta. Por sigurisht, një njëri që është afërsaj, qoftë edhe publikisht, do të përbënte një sinjal shumë të mirë për balancimin e pushteteve. A ka sinjalet tillë as pak? Sinjalet shohun unë janë talje. Talje, unë kthehem, unë nuk kthehem, më jep emra, mos më jep emra, 20 veta kanë të drejtë sipas kushtetutës, po ti e ke kuptuar gabim kushtetutën. Kjo është qesharake. Dhe kur vjen puna te presidenti i Republikës, më keq që është kthyer unë e shoh në një proces qesharak. Dhe fajin, përgjegjësinë, jo fajin, e kanë radh parë kryeministri, i cili luan me çarin e opozitës, e nxit atë. E di fare mirë kundërshtimin e opozitës këtej. Ka shfrytzuar këtë moment. Po sigurisht, sepse mendoj që skenari i tij është shumë i qartë. Ai ka emrin e tij ose të paktën një apo dy emra në mendje. Që kur ka filluar ky proces, me atë ka për ta përfunduar dhe ne do kuptojmë që e gjitha kjo ka qenë sa për një konsum, një telenovel politike për ditën nxehta të verës dhe do përfundojmë atje ku Zoti Rama ka projeksionin e tij. Kjo është përshtypja ime të paktën. Zoti Zoga, ne kemi diskutuar disa herë këtë çështje që niset këtij procesi ka ndryshuar pritshmërit tuaja sa i takon tashmë që kanë kaluar dy raunde. Është kjo javë që do të shkojë drejt raundit tretë. Si e keni tani mendimin për gjithçka po ndodh? Deri tani s'ka ndryshuar. Shkrimi im dhe prononcimi im ka qenë që shanset më të mira i ka zgjidhja e keqe. Raundi i katërt. Zgjidhje, po jo zgjidhja më e mirë. Se kështu është ndërtuar tani në gjithë konfigurimi i forcave që janë të angazhuara për zgjedhjen e presidentit. Kjo është e para. E dyta, kësaj radhe, sigurisht që përqarja e opozitës e ka shfaktorizuar ndjeshëm rolin e saj për zgjedhjen e presidentit. Janë tre grupe, po flas për projeksionin e ndarjes opozitës në grupin parlamentar. Nuk po, në brenda grupit parlamentar janë tre grupe Partisë Demokratike dhe një grup i partive të vogla, katër. Se kush tërheq në një drejtim caktuar. Nuk ka asnjë nism, jo, nuk duket se ka ndonjë përpjekje serioze për unifikimin e këtyre grupeve që për një moment do mund të
se thosh të fusnin në sirtar arsyet pse janë katër grupe. Të ishin bashkuar. Për të bashkuar, duke si përkundrazi, do të thënë ato kompleksojnë në një farë mënyrë njëri tjetrin. Unë shikoj për shkak që grupi i partisë që e quajmë zyrtare për shkak se është në një proces gjyqësor, çështja e kujt i përket partia, pra grupi i Ali Bejt, e shoh kompleksuar nga qëndrimet e Berishës. Domethënë më shumë kanë, si më thënë, merakun që mos akuzohemi nga Berisha. Ky proces po thellon si edhe ndasit mes Dasit janë kaq të mëdha sa s'ka që u bën më ky proces, por ky proces nuk po reflekton një lloj konsciencë që mund të bëjmë diçka. Pra, përqarja e opozitës e ka shfaktorizuar opozitën. Rama nuk ka edhe socialistët kanë, si thua, pozitën komode që të vëzhgojnë, duke pas 5 raunde nuk kanë problem për djegjen, sepse do zgjidhet. Dhe janë dhe komod që edhe të bëjnë një loj si të hapur. E kanë mundësin që ne po bëjmë një loj të hapur. Ta që këtu duhet të saksojmë një gjë. Në që si referomi 30 vjetëve të fundit, zgjedhja presidentit Shqipëri ka në përgjithësi ka njohur këto pamje, po themi. Kemi president që janë zgjedhur nga një shumicë. Sali Berisha nga një shumicë, Recep Mejdani nga një shumicë, s'ka pas nevojë as për negociata, shumica e ka zgjedhur presidentin e vet. Për herë të parë kemi një president konsensual që imponohet nga 2002-shin që është Alfred Mojsiu. Ky është rasti që citojmë shpesh, por që është imponuar nga Brukseli dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u nisur nga një vlerësim se mazhëranca saj kohë kishte fituar zgjedhjet për qeverisë vendin, por për shkak të shumë ngjarjeve në gjykatë të Dushku, tek mandatet që u prodhuan nga vendimet e gjykatës kushtetuese në atë kohë, pra kishte shumë pikë pyetje dhe ata kërkuan që presidenti të jetë konsensual, sepse nuk ka në vlerësimin tonë një shumicë presidenciale. Deri në atë kohë presidenti zgjidhej me 3/5, nuk kishte të shkonte në zgjedhje parlamentin nëse nuk e zgjidhte në 5 raunde me 3/5. Pra dhe për këtë arsye, edhe palët politike në Shqipëri, edhe Partia Socialiste që i kishte numrat, nano, duke dashur të respektojnë, mund ta them edhe direktiven ose kërkesën e partnerëve, por edhe duke patur dyshimin se mund të shkonte në zgjedhje vendi nga mos zgjedhja presidentit, sepse ishin me 3/5 dhe luaj me dy deputet luaj loja, ata e pranuan konsensusin dhe konsensusin prodhoi, është hera e parë dhe e fundit. S'kemi pse i kthej, është zgjedh Bamir Topi, është imponuar me votën brenda Partisë Demokratike. Ka marr disa vota nga shumica, por kanë qenë, si thonë kësa, jo votat që kanë arë me vendim të opozitës asaj kohë. Pra Partia Socialiste e ka bojkotuar zgjedhjen e presidentit Bamir Topi, por 4-5 deputet me iniciativën e tyre kanë ardhur, kanë votuar në kundërshtim me pozicionin e qëndrimin e partisë. Vjen Bujar Nishani. Këtu kemi një specifik që përsëri zgjidhet nga shumica parlamentare, që është shumica e Partisë Demokratike. Këtu kemi një dakordësi të nënkuptuar për herë të parë të shefit opozitës. Pra Rama ka një pjesëmarrje të kujdesshme në proces, jo bojkotim kështu të fortë. Dhe nuk nxori kandidat, por kur i pa atë listën e Berishës, e la me kuptu që këtë e pranoj, si më thënë, Bujar Nishani, dhe e kam thënë shpesh. Është një dakordësi. Është dakordësim që të Artan Hoxha, praktikisht. E nënkuptuar, po. Që të Artan Hoxha, e cili për arsye të tjera pastaj ta dorëheqën. Aty u dha një. Se u përgatit Artan Hoxha për të bërë president. Artan Hoxha u tërhoq. U tërhoq. Po pastaj ngjeri për të zgjidhur një tjetër, po flas për atë që u zgjodh, nuk flas për se ka pas dhe për para që janë. E qartë. Janë tërheq. Vim tek Ilir Meta, i cili zgjidhet duke kushtëzuar përsëri me votë zgjedhjen e vet. Në kemi vetëm një konsensus dhe një dakordësi të nënkuptuar. Tani, si do të zgjedhim presidentin kësaj radhe?
Partia Socialiste i ka numrat, sepse tani e lejon edhe ndryshimi kushtetues që herën e 4-5. Pra këtu, në i farë mënyre, përcakton se nga do vi deputeti, nga do vi presidenti jo vota, përcakton vullneti i Partisë Socialiste që ka shumicën. Se ti mund të provosh shumë herë, pa ata nuk duan, e hedhin poshtë me votë, po duan. Pra, sot, socialistët janë pozita që ishte Partia Demokratike kur u zgjodh Nishani. Rama e zotronte partinë dhe e kishte, si thuash, mundësin për të bërë këtë lojë në dakordësisë në nënkuptuar që me hek qafet dhe zgjedhje presidentit. Opozita sot nuk e ka, po të ishin unik, ndoshta do ta bënin, bile do provonin ta merrnin. Duke qenë të përqara, s'kush se merë për si për këte. Të gjithë të kujdesen se si e si të mos në thonë që jeni ushtarë të Ramës. Dhe këtu merë fund, që kursin politik, e kam thënë disa e në të studio, është këj me raku, dhe më që mos më thonë ju, që të thotë ushtarë të këtu je ftuar në mision, për të marë pjesë ose jo, për të dhe vendi presidentë ose jo, për të lësë rolin që të jep kushtetuta ose jo. Ska në vëjme qenë ushtari i kujtë, që se do me qenë me Ramën, shkot e Ramën direkt, së ka pluralizm. Kjo është kompleksi për mendimin tim, që e ka, dhe që e ka shfaktorizuar. Ama, dy gjera të funit, do themi. Rama u ka dhënë 3 raunde. Si me dhënë, i ka avu në provë, duke e ditë se janë në vështërsi. Por, kur tjetit dhe në provë, a i mund të mendoj e qëfar të duash, ti po e more për ta quar në fund provën, qoje, venë ti Ramën, për shumë kjo shumis, për mendimin tim, duhet ta venë provë Ramën. Atë që e quin loja Ramës, duhet me e provu direkt, pas ta e publiku reagon, që se Rama del gënjeshtarë për para faktit, jo në opinione, të jepi kandidatin, dhe duhet një kandidat, unë s'kam pa opozit, më çuditshme që formula që propozoi Alibeaj do sjellim 4, do zgjidhni 2. Një minutë, se ato janë se pastaj do bëhen konkluzionet mbrapa. Opozita, nuk presidenti nuk është kështu, nuk janë primare, kupton, që dalin me 10. Kujt i shkon ndërmend, kupton. Sigurisht që ka një sport popullor në Shqipëri për të qenë president, sepse vetë, si më thënë ajo, identikiti i presidentit Republikës Shqipërisë ka fluturu ka që ullit sa i shkon mendë më dhe edhe më të humburit në fshatin më të largë dhe pësët mos jemi dhe unë, kam dhe unë tu është tjetër gjë opozita, s'ka pëse bjen këtë opozita opozita i bërë në mënyrë diskrete pa publicitet ato procese për shku drejt një kandidati rrjetit me njëherë sa propozot njëni 2-10 kote të kuptonë opozita dalin ato që del emri për gënjeshtrojnë. Opozita dhe është serioze, në qoftë se dhe njëra palë që ka më shumë deputet, del me një kandidat dhe i thot, urdhëro, ky është kandidati, nuk ka tjetër, nuk mund shkoj opozita me 5 kandidat, nuk mund dalë që është pa sens për presidentin. Dhe këtu të avenë Ramën në provë. Duhet i marrë një mendim, zotit Zekthi, pse s'ka opozita një kandidat? Për ato që tha zoti Zoga, në fakt më shumë, sepse është një krizë, opozita një krizë shumë thellë, edhe opozita nuk ka hall të gjejë një president ose një kandidat mirë president të Republikës Shqipërisë, por ka hall të shfaqet si ajo palë që ka mund një palë. Shiko, këto kohë, ndoshta gjatë 32 viteve, pas mos këto kohë, Shqipëria po dëshmon një pavësi totale për të kuptu procese kushtetuese ashtu siç janë ato. Pra si procese që i shërben vëndit dhe shqiptarëve dhe jo që i shërben partive. Që në 6 mars, pash që zjedhe për 6 bashki u shënëru në zjedhe ku një palë opozitës mund një palë të opozitës dhe jo si zjedhe ku qyëtarët janë ata që i zotrojnë ato zjedhe si mundësin e vetëmi që kanë për të pas kryetar bashki për edhe në tyre. Pra, Shqipëria po i perverton këto procese, po i shënëron në procese të ulta të luftës partijake. Edhe po, që të prezidenti Republikës është këthyre një luft të ullet partijake se cila palë mundi njërën palë. Shiko, truke ka patu gjithmonë, do ketë gjithmonë, politika funksionon edhe me truke, por truke nuk mund të jenë të atila se që ta pervertoni proces, ta këthini proces në të anasilën për në të kundrëtën e ti.
Këtë që po bën Zoti Rama, fakt po fat keq në gjykimin tim, sepse çfarë bën Zoti Rama? E ka bërë derë tjera Shqipëria, atë që kushtohet Shqipërisë, parashikon si një mundësi me 3 raunde, ku kërkon 3 pestat, këta e anullojnë fare, e bëjnë me 2 raunde. Pra, raundi 4 dhe 5 janë, si më thonë, raundi i parë dhe i dytë dhe tu fillon dhe mbaron procesi, sepse në atë raund ky do shkojë me një kandidat dhe do ta zgjedh. Pra, atë mundësi që ju jep kushtota politikanëve dhe shqiptarëve që të keni president me 3 të pestat në 3 raundet e para, këta e anullojnë dhe e nisin tek raundi i 4-t. Unë nuk do të hiq këtë debat se çfarë mund të ishte bërë se do ta them të gjë. Këtu në gjykimin tim ka padyshim probleme të rënda kushtuese. Në vitin 2001, më falën 2006, në Turqi presidenti ose kryeministri i kohës Erdogan kërkon të bëjë president. Ati e zgjidhet me 2/3 në raundën e parë dhe në raundën e tretë me shumë sa thjesht. U paraqit se kandidat, parlamenti nuk pati 2/3 të pranishëm si quorum, sepse opozita e bojkotoi. U dërgua çështën në gjykatën supreme, brenda 30 ditësh u shpreh dhe tha, "Ky raund është nuk është bërë raundi i parë." Pra nuk ka quorum. Në Kosovë në vitin 2011 u zgjodh president Bexhet Pacolli. U zgjodh në këtë mënyrë, pra me raundet të anulluara dhe në fund u zgjodh. Gjykata kështu se rrezoi po të marrin mend sepse raundi nuk quhet. Po këto janë probleme që ne në këtu do dyhim kurrë, sepse i bie që edhe Zoti Topi, edhe Zoti Nishani, edhe Zoti Meta janë zgjedhur në mënyrë anëshkuese. Por realisht ka një jurisprudencë të elaboruar gjithsesi, po gjithsesi, sidomos nga gjyqtar shumë të lartë të Libanit. Libani është vendi ka prodhuar mendim të thellë në jurisprudencë kushtuese për këtë punë, sepse është një vend me ndarje të thella etnofetare, pra katolikët, muslimanët suni, muslimanët shiit, dhe për shkak këtyre gjëra ka prodhuar, sepse zakonisht presidenti aty zgjidhet nga katolikët. Po kështu debat tjetër. Por duhet të them që Partia Socialiste po e perverton në mënyrë të shëmtuar të proces, duke i anulluar 3 raundet e para, duke filluar me raundin e 4 më njëherë, sepse 3 raundet e para shkon nuk di sa vetëm aty. A ka quorum as ka, ç'a bëhet atje? Rrin një gjysmë minuti, nuk ka kandidat dhe dalin dhe quhet raundi i kryer. Duhet të them, nuk zgjidhet kështu presidenti i Republikës për vende dhe njerëz dhe politikanë që e duan vërtet vendin e tyre dhe që duan gjen një president që është i mirë për vendin e tyre. Një president që është i mirë për interesin e tyre personal. Sigurisht në mënyrë të zotëzoga me drejt që nga momentet e para kur ne kemi një president që ne kemi zgjedhur me o me forcën e kartonit edhe kemi shkuar me dhunë tek interesion o me dinakri prapë kemi shkuar tek interesi jon. Edhe këtë herë do të shkohet, padyshim do të shkohet te kjo gjë. Unë do të them që për mua le të shkohet kjo gjë sepse ne nuk ne fund këtë potencial kemi domosdoshmë zgjedhim atë që do lidhi shumicë dhe lidhi shumicës do shesë zgjedhjen e vet si një zgjedhje të re, të madhe, ku diun si gjithmonë gjen fjalë. Siç kush do tha pra Zotin Meta që ky është kandidati më i mirë që mund të ketë opozita me radhë me radhë, në kohë që zgjodhi Zoti Rama, pastaj doli ndështim dhe sot nuk mban asnjë përgjegjësi, thotë ishte më i keq, po cili zgjodhi? E ka zgjedhur në mënyrë njëanshme dhe në mënyrë gati të dhunshme Zoti Meta, po ti kujtohet maji 2017-s. Por ajo u kalua, tani thotë do të zgjidhim një gjë tjetër. Edhe do trumbetohet si një gjetje ku diun që madje mund të thonë që kemi bërë një zgjedhje që kënaqet edhe opozitën. Jemi sigurt që do ta thojë gjë Zoti Rama. Njeriu që do zgjidhë Zoti Rama, po shkon drejt kësaj logjike. Do jetë njëri që do thojë që shiko, këta janë krizë totale, unë po kujdesem edhe për këta. Bile Zoti Rama e ka në pjesën e diskurit vetë thotë që shiko, më vjen keq për dënu madje për mbrojtjen e interesëve demokratë, do bëhet edhe gjë, por do jetë absolutisht që do jetë njëri që do të shërbejë interesin e Zotit Rama, sepse politika shqiptare ka dëshmuar dhe dëshmon përdit që ka një turavrap të pandalshëm drejt oreksit politik dhe epshit politike dhe kjo është fatkeqësia jonë kombëtare. Këtu nuk ka maturi, nuk ka kujdes për këto gjëra. Edhe kjo dëshmohet tek pervertimi i proceseve. Shikoni, 6 mars një perversion i plot, ku njëra palën PD i shef zgjedhjet vetëm si mundsi për mund palën tjetër, edhe zgjedhja presidentit njëra palën PD i shef si mundsi për të digjë grupin tjetër. E shitur, e bler, e kujdia pa bler, dhe Zoti Rama e perverton dhe ai, i anullon 3 raundet e para, edhe fillon tek i 4 direkt. Po çfarë mund të ishte bërë? Të ishin çfarë mund të bërë? Të thonë se ka dha afate kushtetuese. Mund duhet markon zonjës Denaj. Edhe nuk do të përpiqem të jem kaq kohë gjatë kur flasën e dytë. Ne nuk kemi ne shembull të mirë, por rasti çka nesh ka shembull të mirë sa dush. Ka Greqia, zgjodhi presidentin vjet, kryeministri i Greqisë, Kyriakos Mitsotakis, megjithëse presidentin në detyrë, Panayotis Pavlopoulos, ishte i partisë së tij, i propozuar nga Alexis Tsipras, shikojeni. Alexis Tsipras nuk propozoi një kandidat nga Neo Demokracia kot për sye faqe, që të jetë njëri Tsipras, po nuk është detyrë. Jo, ministrin e brendshëm, ministrin e jashtëm, ministrin e drejtësisë, ka qenë ministri jo jashtëm, i drejtësisë dhe i brendshëm. Një figurë akademike e nderuar Greqisë. Edhe u zgjodh me propozim të Sirizës. Vjet Mitsotakis nuk propozoi atë. Propozoi kryetaren e Gjykatës Supreme, Katerina Sakaropulo. Pra ai që do më e bën një gjë e bën. Kë zgjodh Italia president. Kë propozoi Mario Draghi. Po s'kemi shkuar deri te emrat, se nuk po shkoj deri te emrat. Edhe nuk kanë për emra fare. Ai që është burr patriot që do Shqipërinë, Zoti Rama po të ishte, edhe Zoti Lebej po të ishte, që unë mendoj që
zoti Lebej është, së do mendimin tim, edhe zoti Birisha po thotë që mendimin tim është që është ai burr patriot, ë, do duhet gjen një mënyrë të dilë nga orekset e veta, edhe të dikush mund të propozojë një emër, emri mund të propozojë kushdo, mund të propozojë një universitet, mund të propozojë zoti Rama, nuk ka problem. Si nuk kam kundër, mund të propozojë një njerëz që e dum të gjithë. Por nuk shkohet me këtë tendencë. Shkohet se thonë që të përdorësh prej pollon kush e fusë njëri tjetrit. Kjo është thebi i muhabetit ton. Nuk do të kthehem tek gjitha komentet, sepse në fakt do hym në një spirale të panevojshme debati për publikun rreth parë. Po këtu nuk bëhet fjalë për emrat përveçëm. As të liderit maqërancës, as të opozitës formale, apo të grupeve parlamentare të përfaqësuara në mbledhjen e kryetare. Këtu bëhet fjalë për kushtetutën, e cila e ka njohur numrin me 5 raunde, për arsye që zoti Zoga i përmendi pak më parë, dhe si një zgjidhje mbas atij ngërçit me imponim të dhënë, ku tre raundet e para janë një mundësi për konsensualitet. Tani, në çfarë momenti përgjegjësia i takon majorancës, kjo është kushtetuta. Ja, dhe, unë e marrë me këtë gjë, se jam paka shumë bëthimi i fushës. Më kundërshtoj që kushtetuta është ndryshme nga kjo që po them. Jo, nuk është kështu. Nuk ka vend në botë kur raundet të trajtohen në këtë mënyrë. Flasim një për kushtetueshmëri dhe për procedurën në përputhje me të. Dhe afate të lidhura me të. Dhe brenda saj do të flasim për rolin e gjithë secilit në këtë tavolinë rrumbullake. Tani, ti japësh përsëri dhe në këtë proces përgjegjësinë majorancës apo liderit majorancës, sepse opozita e përçar në këtë formë që besoj asnjëri se ka parë më parë dhe nuk del dhe ta provoj, qoftë në raundin e parë, 1-2, raundin e dytë, 1-2, raundin e tretë, domethënë të konsumoj 3 raunde brenda procedurës kushtetuese dhe për këtë të jetë përgjegjësi e liderit apo e majorancës, sepse ai e ka në mendje, po sigurisht në fund fare është përgjegjësia e majorancës dhe liderit saj që nëse tre raundet e para dështoi të ketë një kandidat. Por kjo nuk do të thotë që është përgjegjësi e një majorancë e Partisë Socialiste në rastin konkret dhe e kryetarit të saj, kryetarit të partisë së saj, pse opozita nuk ulet të flaset dhe të sjelli 1-2 emra të cilat mbështeten pikërisht për arsyet të rregullores dhe kushtetutës me të paktën 20 deputet, sepse mund të sillësh një emër, shkon në votim dhe nuk mbështetet dhe kjo është pjesa e negociatës që ndodh përpara. Pra, të lejojmë të flasin rregullat dhe ligjet dhe përgjegjësitë kryesore të cilët nuk bëjnë të mundur që këto tre raunde të para të dytë parat të ezarohen dhe i fundit të mos përdoret. Ka akoma kohë. Por këtu nuk është përgjegjësi as e Ramës, as e majorancës, sepse opozita është e përçar dhe nuk gjen dot gjuhën e përbashkët për të sjellë emra, emrat e atij profili që të gjithë shqiptarët do të donin përfshirë deputetë të majorancës, po duhet vjen dhe të konsumohen. Kjo është alibia perfekte. Pra zonja Dina, me gjithë respektin, tha eksaktësisht kjo është fabula. Fabula e ndërtuar e majorancës. Po se mund ta lexosh. Jo, më lejon të shkoj. Do të thotë kjo që kanë në realitetin. Jo, fabula do të thotë arsyetimi, ha? Arsyetimi. Po në realitetin ndërkohë. Sipas jush, un kam një tjetër realitet. Më lejoni. Kam një tjetër realitet, nëse kam mundësi. Patjetër. Fabula është, ne nuk kemi ç'i bëjmë se opozita është e përçarë. Kjo opozita është totalisht e paaft të ulet në sjellë një emër. Çfarë të bëjmë ne kur ata s'kan emra, do kalojmë tek emrat tan. Okej. Dikush që është nga larg thotë, kjo është e vërtetë. Ata janë përçar, dikush shkon, dikush nuk shkon, nuk çojnë emra, çfarë fai ka kryeministri që këta nuk duan emra? E vërtetë është pak më ndryshe. Jo pak më ndryshe, por shumë më ndryshe. E para. Është e vërtetë ajo që kushtetuta përcakton në mënyrë ligjore se si zgjidhet raundin e 4-të apo të 5-të me shumicë thjesht presidenti i Republikës. Por rregulli i zgjedhjes është i fundit. Përpara kësaj janë disa kritere, çfarë përfaqëson presidenti i Republikës. Përfaqëson unitetin etj. Mbi palët e ku dion çfarë ka disa cilësi. Kjo është thelbësore te presidenti i Republikës. Dhe për ta bërë këtë, mendohet që politika është mjaftueshmërisht e pjekur për të zgjedhur një person mbi palët. Dhe mbi palët do të thotë që nuk është as imi as i joti, është i bërë lazguar, e edhe nga ty, po edhe nga unë. Dhe për ta bërë këtë, përgjegjësin e parë nuk e ka opozita sa duhet për çfarë tjetër ajo. Ma do ta trajtoj pak më vonë. Përgjegjësin e parë e ka majoranca, e cila flet si rregull me gojën e kryeministrit. Kryeministri e fillon procesin duke thënë ju pjesë non grata jeni komplet përjashtuar, që këtu ka futur fitilin në këtë gjë. Me ju nuk flas. Bëni çfarë doni për fajsuesi opozitës që ja këta këtu.
këtu, kjo është e vërteta. Jo, vetëm për ta saktësuar, ka përjashtuar të gjithë pjesën apo vetëm zoti Berisha? Po tani nuk komunikoi dhe nuk marr asnjë propozim nga kjo palë, ka thënë ai. Kjo është thënie politike. Dhe kështu e ka thënë jo një herë, po disa herë. Tani vazhdojmë. Çfarë do të kishte ndodhur, supozojmë, në një mjedis të purifikuar ku Edi Rama, kryeministri, ishte vërtet i interesuar për të zgjedhur një njeri mbi palët, pavarësisht se mund të shkojmë në raund 4 apo 5. Mund t'i thosh të opozitës ka tjetër, që ju jeni të përçarë, kjo nuk është puna ime. Presidenti i Republikës është ai që qëndron mbi palët. Ne detyrohemi të ulemi të negocojmë. Se kush vjen nga ju, se çfarë bëni me njëri tjetrin, e them njëri tjetrin nuk është ana ime. Zgjidhni kush do vi, unë do ulem me dy veta në tavolinë, siç ka ndodhur. Më sillni dy veta, vrisni veten në thonjza, por unë dua që të vini seriozisht, të ulemi të bëjmë negociata, tutje kamerave, për këtë gjë. Rama sigurisht nuk e bën këtë se nuk e do këtë gjë, dhe fabula është kjo. Për fatin ton të keq, këtë pjesë e gëlltit të paktën disa deputet të Partisë Demokratike, të cilët, meqense u përmend këtu emri zotit Alibej, në vend që të mbajnë tjetër qëndrim, për ta detyruar dhe këtë palë, palën e PD-s ton zyrtare të ulet në tavolinë, çfarë duhet të bënte? Shikoni, ky është një proces shumë i rëndësishëm. Nuk na ka hije ne si opozitë që të shkojmë të përçarë. Tani po e ul bisedën për ta kuptuar çfarë po flasim që të gjithë. Atëre, i lëmë një anë gjithë çështjet, kush jam unë, kush je ti? Mlidhemi të gjithë, bile jo vetëm si grup parlamentar i Partisë Demokratike, gjithë opozita, diskutojmë me njëri tjetrin, duke harruar gjithçka që ka ndodhur, zgjedhim një përfaqësi dy apo tre veta dhe shkojmë përballë Ramës në mënyrë serioze. Enkelet Alibej nuk e bën këtë gjë. Jo vetëm nuk e bën, por hedh në radh parë fillon prodhon disa lloj kriteresh, ku kriteri i parë për çudi eliminon për të gjithë ata që 5 vitet e fundit kanë qenë aktiv në politik. Praktikisht kjo është goditje për gjithë figurat e opozitës, se majoranca ka minimalisht 9 vite që është në pushtet. Praktikisht është kjo. Dhe shkon me vrap atje për të marrë protagonizmin, për të thënë që unë jam PD zyrtare dhe vetëm unë negocioj. Në këtë çast, Kurthi është shkrehur. Ngjala është brenda, ky është Enkelet Alibej. Partisë nuk i ngelet gjithë tjetër, vetëse të thotë që kone, ky është proces fals. Mos e hani këtë kurth, sepse nuk ka kuptim. Është shumë e qartë që çfarë do që të bëni, zotria Edi Rama ka zgjedhur që të thotë pikërisht që u tha këtu, me gjithë respektin për zonjën. Jeni të përçarë, shikoni çfarë po bëni, unë do ta çoj raund e katërt, ndoshta në 5 do të zgjedh atë që kushtetuta mua më lejon, gjithmonë në respekt të kushtetutës. Pra, e ula nivelin e bisedës për të thënë eksaktësisht çfarë ka ndodhur. Por, përgjegjësia kryesore nuk është këtu e opozitës. Përgjegjësia kryesore është e majorancës. Majoranca u kujdes, Edi Rama u kujdes, ta përçante të fuste xixat, dhe për fat keq dikush nga ne e gëlltiti këtë gjë. Dhe vajti e kapi grepin, dhe vajti dhe bëri lojën e tij. Do të kishte qenë komplet ndryshe, po të mos ishte bërë kjo gjë, dhe unë besoj që pavarësisht shereve të brendshme që kemi, dhe çështjeve tona të brendshme, për aq sa i kemi, në mënyrë dinjitoze opozita do të ishte ulur për ballë Ramës, dhe atëherë mund të fillojë të jepë emra dhe ta sfidojë kryeministrin. Po artikulua më njëherë pas kështu nuk sfidohet kryeministri. E artikuloi në një farë mënyrë sot zoti Alibej ai këtë, po më njëherë pas reklamave rikthehemi dhe vijojmë bisedën. Jemi rikthyer në studio në pjesën e dytë të këtij emisioni zoti Zogaj. Jo, doja ta vazhdoj aty ku e la zoti Bozo, që paka shumë tha që jam shumë i qartë se kush e hëngri ka rremi. Është më një opinion është ky dhe edhe un jam shumë i qartë që Berisha dhe grupi i themelimit do mbante vetëm këtë qendrim çfarë do që të bënte Alibej, sepse aty konflikti është i tillë që është e kotë. Që jemi propagishti që po ta bën të kështu, do bëni ashtu. Kjo është kot, është plotësisht kot. Duhet kemi pra... Nuk kem. Alibeja... Sepse Alibeja... Nuk i ka përjashtuar deputetët në mbledhje e grupit. Sepse Alibej është... Se këta nuk njohen Alibejnë, se këtu fillon e gjithë. Pra bje poshtë gjithë kjo historia... Jo, s'ka lidhje me këtë. Grupi i ri themelimit nuk e njef Alibejnë. Në qka do që të bënd të Alibej, ato... Sekretari grupit. Nuk, kanë tjetër agendë. Berisha ka tjetër agendë, se ne e dim agendën e ti. Në grup, ja ta mbaroj, zonë së ndërhyrë. Më falë, këndë. Yes. Pra, ti dhe një opinion dhe unë një opinion. Jam dhe unë shumë i qartë si ti. Më falë. Nuk jemi barabar, nuk kemi provën. Mendojmë kështu, të dy. Dhe unë mendoj se grupi jo, i ri themelimit, nuk ka asë një
bëhet fjalë që të ketë në një vullnet me bashkëpunu me Alibejnë dhe grupin, sepse i ka shkarkuar, unë e kam bile faktin, janë shkarkuar. Rama nga ana tjetër, sepse Rama rrua në anën formale, ky është grupi parlamentar që është i regjistruar si tjilë, zyrtarisht, derisa të riformohen grupet parlamentare, ky është grupi parlamentar. Edhe si kur, që të themë mund të tishin pa parti, këto për momentin këto janë, derisa të ketë një grup tjetër në shtatorë. Pra nga pikpamja formale, s'ka rëndësi si i konvenon lojës ti apo jo, po lideri politik do të ketë një qëndrim që tjetë përputhje me, si thuash, me anën formale të gjithë kompozimit të grupeve. Ky është grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Shtojmë këtu edhe tjetërin që këta kanë në gjykatë, dhe më thënë, qeshtin se kush është, kujt i përket partia, dhe kryeministri, gjitho kryeministri, s'ka rëndësi se është Rama, nuk mund të, si thua, është anticipoj në qëndrime një vendim që gjukatë. E qartë, po dhe në negociata, nuk është e përcaktuar që duhet shkoj kryetari grupit, kush do qoftaj, se mund të shkoj një përfaqësi tjetër. Rama është në regull me atë që këta janë grupi zyrtar, ata le të bëhen bashkë, vetë Alibej i ka ftu formalisht, natyrisht që e dinë se nuk i shkojnë, se dinë se nuk i shkojnë, se ata se njojnë, por e ka bërë, si me thëmë, adeti, që hajdin e të blidhimi gjithë, nuk i ka thënë kujtë, mos hajde për pos Berishës, që është ai diskutimi që e kemi bërë vazhdimisht, dhe deputetët që mështë Berishën, nuk mund të shkojnë pa Berishën, dhe prandaj unë themë që është një situatë përqarje që nuk ka lidhje me skemat, është çështje e brendshme Partisë Demokratike. Ama unë themë këtë gjë, pse grupi i themelimit, me qenë se fletë e në këtu, dashka që taftoj Berisha, pse smerë vetë, pse këtu vetëm dashka të iftoj Rama, pse këtu vetëm për iftoj Rama, dhe më në detyrim kushtetus për të angazhu për presidentin, kanë të gjithë deputetet. Nuk është kush që të iftoj, kryeministri është kundërshtar e jonë, ne bëjmë lojën tonë, ne paraqesim... Nuk presë fëtesu në kryeministri? Jo, për skep se... Jo, për nuk e thashtë të gjithë, që pëse... Jo, a e thënë që ne nuk ka fëtonë ato së në fëtonë, nuk ka fëtonë... Jo, jo, fare, nuk e thashtë të gjithë. Nuk e thekë shumë, po mirë, nuk... Thashtë të gjithë, ishin skenar të ndërtuar mbi mundësit. Për qa skenar, se keni heni duke pandra me skenar, dhe një lerë një skenar, dhe nuk... Nuk shofo ndra me skenar, skenar... Thjesht parashtrovat që mund të kishtë të ndodhur në dryshe. Për qa skenar është ka, me dhe... Ora, ti ishe kryeministër, dojë drejtohesh opozitës. Edhe formalisht, edhe për loj politike, edhe me hilë, ku di unë, që po të them? Nuk do përpisha taktën në këtë proces të fusja përqarjen, apo të peshkoja njëri në grupë deputetëve. Ska peshkuar, më peshkuar, më peshkuar, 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 mund të shfrytëzoj si situatë, po të përgjarja, kush ri në hije dhe... Se u konvenon, juve, vazhdojnë me këte, më faqë dhe një dhe. Ndjes, pa. Ska, duhet këtu, kryeministri është formalisht në regullë. Kjo është grupi për nëmë, pëse ti pretë që kryeministri të i kaloj qëndrimet e... Nuk është fare formalisht në regullë kryeministri. Kryeministri nuk ka asnjë lloj interesi që opozita të bashkohet, dhe formalisht në regullë nuk është, për kundrazi. Çuditëm që i quen pa faj Edi Rama në këtë proces. Si pa faj? Pa përgjegjësi. Për cilin pa përgjegjësi? Për këtë proces. Së duke thëmë për këtë që thatë ju. Për këtë proces. Që aja është drejtu, aja është në regullë si është drejtuar zyrtarisht, grupit zyrtarë. Ti tani pretendon që kryeministri jonë të ka përcejë dhe qëndrimit e aleat dhe strategjik. Ti pretendon shumë për ti. Ska lidhje fare me, ka lidhje me deputetët që janë atje, nuk ka lidhje me aleat dhe strategjik. Deputetët që janë aty, ska lidhje me aleat. Deputetët që janë aty, formalisht e kështu si që po themon. Që se ke kundërshtim për këte më thuj, pastaj për skenare tjere, për konspiracione, nuk vazhdoj të diskutim fare. Ke kundërshtim për këte që kjo është grupi zyrtar? I gjithë është grupë. I gjithë është grupi zyrtar. Po gjithë dhe aji kaftu gjithë. Kaftuar të ullet në tryez, kryetari i grupës.
I ka ftuar të gjithë kryetar grupi. I ka ftuar ka të drejtë të ftojë gjithë deputetët. Ka përcjellim të. Shumë mirë. U them këtë gjë. Pse u dorëzoi Gjali Bej atëherë nga kjo histori? Është tërheqë. Për çfarë syë u dorëzoi? Nuk e përdorën. Se kuptoi që kishte. Po kishte kuptoi që kishte bërë hapa ndritim shumë gabuar në rastin më elegant. Un po them këtë gjë tjetër që. Kaq. Gjali Bej edhe grupi tjetër dhe ju bashkë me. Kjo është lojë politike, pret, nuk është lojë. Kjo është lojë politike. 1 minutë. Lojë politike po. Çfarë? Mund të qëndroni jashtë, thoni ne s'marrim pjesë, kjo është e ndeshme. Partia Demokratike, ndaj grupi zyrtar, ndaj grupi zyrtar, për arsyet e veta, i drejtohet popullit shqiptar, kërkojmë pjesë, ne nuk marrim pjesë te diskutim. Nuk e thon këtë. Atëherë do marrësh pjesë. Si do marrësh pjesë? Nuk i ke numrat, thjesht do provosh. Do provosh me një kandidat. Po këtu mund nxjerr një kandidat grupi i partive të vogla, cilët duke mos i pas 20 firma nuk e kanë kandidatin, vetëm që se ja pranojnë edhe këto. Të provosh që, që kandidatin që ke ta hedhësh të ta djegin? Kjo është prova. Prit pra prit, si po marrë, A i të thot këtë drejt propozosh dhe në 3 raundet e para. 4-5 në kamon. Me letë mbaroj. Tani do vite ka jo që besoj se do bish dhe akord të ti. Por ne e flasim herë që a kena ndorë ne, nuk flasim si do si dhe da isi, nuk mund të ndërtojmë gjithë qasjen se si do na presi Dirama. Ne kena përgjësi për para publikut, kena përgjësi do najtë sa jemi. Ne kemi për para përgjësi para kushtetutës këto që jemi. Nuk ka asë një vartësi se që do në që kërkoni Dirama. Pra ne në gjithë rast, ne mblidhemi rreth një kandidati ose dy, po unë them që seriose do ishte që opozita kishte një kandidat. Një kandidat që, si thush, plotëson ato kërkesat e kushtetuese, identikitin një figurë politike, unë do isha për një figurë politike që ka luftuar kauza politike, që e njeh publiku, që i dihen qendrimet, që le të jetë dhe kundërshtar, nuk është të thënë mos jetë kundërshtar i Ramës sepse e bën posti i ti që tjetë pastaj një president kushtetus. Pra, s'ka rëndësi se është dalluar si kundërshtar i Ramës, pse kjo është prova që ta vej opozita Ramës, a jeti i zoti që të zgjedhësh një kundërshtarën tënd për gjatë viteve, apo do një këshu që t'ka bërë freskë. Kjo s'ka sens. Pra, opozita pra zgjedhë një kandidat politik, i njohur, me kontribute, me beteja, me kauza politike, që t'njivet kjo e ndërën opozitën, dhe ajo që unë them të gjë që Shqipëria, kështu si që është tani, dhe përthen, është në rrethanat kur duhet një president politik i Partisë Demokratike. Pse? Sepse vetë zgjedhjet, vetë gjithë konteksti zgjedhor, diskutimet, raporti ose beu të hirit, nevoja për një lloj relaksimit marrëdhënieve politike, vreti që ka listuar raporti përfundimtar i Odhirit për zgjedhjet. Gjitha këta, majoranca e brisht që ka Partia Socialiste, dy deputet të arrestuar, në që janë pjesë e majorancës, 2-3 deputet që janë prodhuar nga, me origjin nga personat shpallur non grata, pra ka një mori, rrethanash që sugjerojnë që kjo majorancë ta lejoj presidentin nga Partia Demokratike. Je dakord tu? Apo jo, as tu? Nga Partia Demokratike. Po nga cila Partia Demokratike, se dhe mund t'jen dakord, po. Dhe Partia Demokratike mund t'ket një kandidat. Dhe aty ka dhe kandidat politik që mund t'ken edhe, si me thënë, dakordsin e 2-3 palve. Ka, sepse jo të gjithë janë në marrëdhënie, si me thënë, kështu shumë të acaruar, ku dhe unë shumë konfliktuale me njëri tjetin. Ka edhe persona me integritet që kanë një që janë aktual në politikë, se ka rënë kjo pikë, pra kanë vënë pikën që 5 vitet e fundit mos jeti përfshirë në politikë. Nëse do ishte kaq e thjeshtë. Kush e ka vënë ka kushtetutë? Po s'ka rëndsi, pa ka kanë dos kriteri jo kushtetutë. Ishin kriteri që në fakt ka i drejt, nuk i shkruajti Ali Bej, i shkruajti tjetër kush, po Ali Bej Serviri. Tani, nëse do ishte kaq e thjeshtë, Ali Bej që nga Partia Zyrtare, profesion zyrtarisht, dhe s'ka asnjë lloj problemi tjetër, mund të shkonte, ti propozonte një emër, dy emra, për të qenë serios. Tet emra, ishin emra qokash, nuk ishin emra personash. Tet emra nuk shkojnë, të paktën me çfarë tha media. Një apo dy emra. Ali Bej kuptoi kurthin ku kishte rënë.
Prandaj bëri hapa mbrapa. Dhe konsumi i kësaj që quhet sot raundi dytë, po të shikoni edhe debatet, është shumë e qartë që këtu bëhet fjalë për diçka që nuk është as pak serioze. Dhe në këtë pikë pse rin aty përballë. Pra, ose opozita konsolidoi dhe i thoshte Ramës, po ta kesh seriozisht, ne jemi bashkë, dhe ja, ku është një apo dy emra, dhe hajde diskutojmë pro apo kundër, ose foldeti, gjithmonë në këtë që thotë Preçi. Se Preçi më pyeti e dakord apo jo, me faktin që presidenti takoi opozitës. Nuk më ke ndjekur në ndërhyrjen time të parë, thosh pikërisht për situatën ku ndodhet Shqipëria, do të ishte shenjë shumë e mirë nga mazhoranca që presidenti i Republikës të zgjidhej i afërt me Partinë Demokratike, me Qendrën Djalë. Dhe kjo nuk diskutohet fare, por kjo nuk bëhet kështu. Dhe nuk bëhet as duke i rënë lojës Ramës. Nuk bëhet e tillë. Domethënë ka drejt zonja Dier kur thotë që ju jeni të përçar. Po jemi të përçar. Në këtë pikë ne jemi të përçar. Unë e sqarova më tutje se do ishte bërë. Mazhoranca ka bërë çmos që ne të mbetemi të përçar, se nuk i intereson fare që ne të kalojmë në variantin kur konsolidohemi. Për fat të keq, në këtë lojë të mazhoranca. Ju bëni vetë përçarje. Jo, jo. Kujt ja thoni më? Keni nisë që në shtator, më çet përçarje. Diskutimi për kandidatë. Për çfarë? Dhe sjell gjithë këto diskutime. Imagjinojmë se kush të kishte edhe të drejtën. Mban pezull totale. Do të thotë do ishte akoma më përçar. Kështu që zoti Zekti sa do akuzohej. Është proces normal. Ta dëgjojmë fillimin. Shiko, pa dyshim që është situatë shu për Big Brother një farë mënyrë, pa kjo gjendje opozitës nuk është parë në Shqipëri dhe nuk është parë në vendet tjera të botës në këtë mënyrë. Realiteti, pa dyshim në këtë mënyrë shumë e sulme me leva, me debate për vula, për godina, nuk ka... Parlament janë në arbi, ashtë kemi pamje, nuk është ku të bërë. Parlament është tjetër, po, brenda opozitës nuk ka ndodur këtë gjëna, nuk ditë pak tënë, edhe unë jam njëri që kam i vëmëndin nda i zhvillime edhe në rajon edhe në botë, pra që sulmoni se lidhë me leva, me ku dionë. Por, du të them të gjë që... Apo të blindohet. Në lidhje me atë që edhe të blindohet, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, ajo. Në lidhje me këtë përpjekjen e zotit Lebej, se këtu kam ide që nuk po thuhen gjithë vërtetat. Nuk është zoti Lebej, po partia demokratike që profesor Lebej, pra që sa ka 8-9-10. Gabimi është që u diskutuan grupet se cilët e propozoi sa çdesh. Edhe dolën 8-9, po zyrtarisht ai grup nuk pati propozime. Është një vizë që ai grup, nuk shkon në mënyrë zyrtare. Ka rëndësi për një serim, se të shkoj mediatik. Se i bie i gjithë sa dhe personazhe të caktuar që ishin në listë detyruan të thonin, tani Shqipëria nuk kam interesuar, faleminderit. Tani ka mundësi të lutem. Pjesë e mos seriozitetit të lutem, të lutem. Po, të lutem, nuk pra fillimisht u duk sikur zoti Rama dhe grupi parlamentar për socialiste kishte një tendencë që ti thosh opozitës në duaj proces të përbashkët që të kemi, nuk thash edhe herë. Po më shumë u duk mua atëherë. S'ka problem. Mu më duk si kur zoti Rama kërkoj të thoshte që ne duhet një proces përbashkët ku të kemi president që dalë me konsensus. Kështu u duk si kur tha. Sikur shumë, a e besojmë të gjë, po jo, unë nuk e besojmë, me dhe që zoti Rama, këto gjëra i ka truke politike për të shkute ka jo që a i do. Por kështu u duk edhe tani, ka dhe i betej që bëtë për opinionin publik, apo jo. Pra partit politike janë aty, për të mbrojtë opinionin publik, por për të mbrojtë në atë mënyrë që opinionin publik të bindet që kjo është gjëja dur që bëhet. Pra zoti Lebeja tani ishte midis dy problemeve. Njëri që zoti Rama thotë, unë jam i gatshëm të hyj në proces negociator për gjithë presidentin që i duhet gjithë. Ojë zoti Berisha thotë që ky është i shitur, i blerë dhe ky punon me vulën dhe me letrat e tavolën të ballës. Pra Ali Bejtari duhet menaxhoj këtë situatë. Ky thotë ti je vegla tavolën të ballës, je i shitur tavolën të ballës, punon për tavolën të ballën, ka urdhëruar tavolën të balla, a? Po le thotë çfarë duhet hiç punë. Jo, ka rëndësi kjo sepse opinioni publik shef. Po s'ka dhe kjo është presion. Ai shkon gradë, fjalët e nuk kanë pikë gradë. Jo, ka rëndësi sepse njeriu shkon gradë. Nuk vlen më. Sali Berisha është shumë gata për. E ka bërë të zgjedhje, e ka marrë të opinion publik prodhon ai. Pra, po që për opinion publik ai prodhon më shumë se. Ai na më lart ta mbaroj këtë, se nuk do të bëj kështu. Sinë fjalë. Oh, na të lutem. Shikoj, do të bëjmë dakord, shikoj. Ne gjithë ky popull domun është lodh me diskutim po bëj, po. Shikoj, gjithë ky popull është lodh me këtë lloj gjuhe, nga 44 deri në 90-ën kështu ka qenë. Armik i popullit, armik i partisë, armik i kombit, agjenti i Serbisë, agjenti i Greqisë, agjenti i kësaj, agjenti i partisë dhe me këto akuza njerëz do janë çunë litar. Tani kjo gjuhë vazhdon, domun këtë gjuhë kanë problem shumë serioz. Pra kur thuhet që ti je i shitur, ti punon për tavolinë të ballën për Edi Ram, për Salim, për këta njerëz, kanë drejt punojnë për veten e vetë apo për vetë, në mënyrë të drejtë siç e kuptojnë ata.
ose të paktën ne, ose të paktën ne, të lutem. Por këtë truk duhet të shmëntohet, sepse në qëse ti nuk o shmëntohet, dhe thonë njëzit që ti smerë vesht, zdime për politik, Rama ishte i gacim ti e i keqe dhe nuk do këtë ven, në kohë që nga nga tjetë, zonë Eli Bejë për balla dhe me të i thotë Berisha, që ti je vegre të Hollandë balla, për nëmër të Hollandë balla, të kartu të Hollandë balla, ti shkun të Hollandë balla, ti profesion kriterit të Hollandë balla. Pra kënjë njëritën i duhet me reagjoj këtë situatë, sepse kjo është Shqipëria, këtë politikë përdojmë ne. Politikë dhe retorikë e ngjashme me vitin 60. Sikur ta heqësh logon e vitit 2022, të marrësh vetëm degrada zbardhura. E ti thosh dikujt, edhe po të ishte emra, thosh, o çka janë këto? Ai mund të thojë farmi që këto janë diskutime edhe në Kongresin e Rinis 60-70 në Shqipëri, në Azerbajxhan, në Letoni, në Rusi. Pra, është një lloj gjuhë qesharake dhe torshë, unë të problem kam unë për vetime. Kjo se ka gjë që nuk e pranoj dot, është gjuha me lincime. Me sharje e ti spione, ti agjente, ti punon për këtë, punon për atë, unë këtë gjë s'kam kurrë se ta bëj kurrë. Pra, Ali Bejë duhet më lejoj këtë situatë tani. Edhe u përpoq. Ai grupi që duket sikur ka Ali Bejë në kontroll, që nuk e kanë kontroll, 20 veta, 25, 30, 30 sa janë ata 30 të dyja. I ka Ali Bejë 20 firma për të propozuar një kandidat. A kushtozohet nga kjo ose ndoshta nuk i ka firma, dhe prandaj është rrecur. Është mishmash ku. Nuk është rrecur se ka kuptuar këtë lojë. Përderisa 10 kandidat apo 10 kandidat normal për çdo njëri kandidat, normal që merret dash aty më tash. Apo ja. Sigurisht Ali Bejë ata nuk i kanë kontroll, por ata nuk janë me foltoren. Pra, janë një grup që janë ku në foltorës, një grup që janë foltore. Grupi që është ku në foltorës, që ndjekin interes, po themi, si thon ata, pro amerikan, pro shqiptar, pro europian, nuk i duhet të hyjë këto diskutimeve, janë te ky grup. Edhe janë me Ali Bejën, por jo se ndjekin Ali Bejën verbalisht. Edhe Ali Bejën duhet të menaxhojë edhe qefet e këtyre që duan secili një kandidat. Edhe qefet e këtyre që ma një vesh ka foltore, një vesh ka një vesh te, duhet të menaxhojë gjithë këtë situatë. Arriti do menaxhoj, arriti sipas te. Për mua bën një gjë. Dëshmojmë që ajo, ja, kjo merita vetëm Ali Bejën është kjo. Dëshmojmë që ajo që bën Rama është truk, sepse kur tha, pra Zoti Balla i tha që jo, ne kemi thënë ndryshe. Tha Zoti Balla. Pra, kur Zoti Bejë i tha që po, ne tani po shkojmë te faza e emrave, do mbledh grupin parlamentar mas dite, i tha. Nuk për të nxjerr një emër, lutem, o janë, lutem. Nuk dëshmoj asgjë. Vërteta është kjo. U mbledh grupi parlamentar i Partisë Demokratike. E vërteta është që nuk dëshmoj asgjë dhe e kuptoi gabim. Më lejnë të mbaroj një fjalë në fund të lutem. Po mirë. Ky është mendimi im, unë mund të gabim. Fofun kam drejtim gabim. Unë hyj tek ata shqiptar që nuk mendoj që kam drejt supreme vetë. Është të bisedojmë. Jo, dakord, po, domethënë nuk mendoj që kam drejt supreme vetë, mund të jem gabim. Por faktet janë këto gjëra. U mblot grupi parlamentar i Partisë Demokratike, u propozuan 8 veta aty më duket. Ali Bejë tha desmë në mbledh. Sërish grupin për dalë me një emër tani. Pra këto 8 emra të vëmë të konkludojmë se tani 8 nuk mund të shkojmë 8 atje. Edhe shkoi tek Zoti Balla e tha, shikoj, ne tani kemi konkluduar në këtë fazë të emrave, do shkojmë në një emër. Ai tha bëjeni propozimin 20 firma. Duke thënë propozimin 20 firma, një të lutem, një deputet vetëm një herë mund të konfirmosë. Zonja Dela, të lutem. Sipas kërkuesit të Shqipërisë. Po duhet të informojmë se duhet, se nuk e ka shpikur Teolan Balla këtë rregull. As Partia Socialiste është kushtetuta. Dhe tani futemi te truke. Jo, më duhet. Po jemi shikoj, më lërë ta mbaroj. Nuk duhet të ndërpres, po duhet të informoj nëse është një pikë kushtetuese. Si mund të shmangë? Kjo është si histori tamam telenovela pastaj. Lërta, zonjë të lutem. Okej. Zoti Balla tha unë do shkojmë tek një emër. A mund të negociojmë ne për këtë emër? Ai tha jo, bëhem me firma. Pra nuk ka negociat. Atëherë nëse ka negociat, me firma shkot kjo punë, me firma apo kushdo? 20 firma ishte pyetja. Si? Ai ka Ali Bejë 20 firma për të çuar një kandidat. Do ta çojë një me 20 firma. Edhe. Ti ke 83 vota, un kam një votë. A ka mundsi të lutem? Ke 83 vota, un kam një votë. Ti nuk e zgjat dot se duan 84, apo jo? Do votën time. Atëherë do negociojmë, apo s'është kështu? Jo, për propozimin të duhet 20 vota, nuk e vendos dot. Kam propozim pa 20 vota, kam me 13 vota. Atëherë do të dëgjohet në mënyrë automatike se ti nëse nuk e mbështet, sepse është rregull. Çfarë negociate për shkakun atëherë? Çdo parlamentar e di rregullin, aq më tepër një drejtues i grupit parlamentar. Në qoftë se ka proces. Nuk do të çojë një emër formalisht për të gjithë debatet pa 20. Nuk e di, juve ndërprisni kaq shumë. Jo, unë jam personi që ndërpres më pak. Po, am ndërpreve mu. Po vetëm në frym të... Ka folur më pak, më pak. Po mi mu, ta marri fjallën kur vjerë radhë. Po jo, dhe ta për të stërgjatë është patë të vërdeta, nuk është të drejtë. Qësë unë e stërgjas, te gjiko opinioni, te gjiko moderatore. Po, me informacion të sakt, pak. E qartë. Po, të shi juve e dini i flasun në sakt, në po jo? E di kushtetuta. Po jam pak të natë të gjyë. Pra vetëm juve keni autoritet supreme të përtuqë shëtutë. Absolutisht jo. Pra më lërë më të mërë. Po duhet marim një orisë atere nga Parlamenti Shqipërisë dhe në Aseroj. Unë e levë. Asë unë asë ju. Vështë do, në regu, vështë do. Po e se s'ka kuptim që neve të informojmë gabim. Në regu.
Po cila mund të ishte zgjidhja? Zekthe, cila mund të ishte zgjidhja? Ka një problem, ka një problem që edhe debatet publike në Shqipëri nuk janë debate publike që njerëzit kuptojnë çfarë ndodh. Janë debate kush dalin më mirë se tjetri. Pra, unë nuk diskutoj. Mos i lutem. Më lëre tani. Po duhet marr më mirë tani. Po më ndryroj prapë. Po, për të drejtën e informimit po. Sepse nëse duhet që të interpretojmë kushtetutën, shtrëmbët, atëherë shtrëmbët nuk kemi se ta interpretojë asnjëri nga ne. Herë tjetër marrim juristën e thotë. E qartë, po të të bëjmë fabula për rregulla kushtetuese, nuk vlen. Kjo është vetëm ndërhyrje dhe nuk ndërhyjmë. Si mund të shkohemi me një kandidat? Ka një problem që do të edhe mbarohet, nuk do të ndërpresë askush. Unë po them që edhe po të kesh një tek deputet, ke atë deputet që bën tasa 4, që bën 35. Edhe ai që ka 83 nuk e zgjat dot, do vit negocioj. Edhe nuk mund të më thoj mua tani mbjerë emrin me 20 firma. S'kam 20 firma, kam një firmë. Po dhe ati ha, që plotson 84 nuk mund t'ja lër ta zgjidhë. Do negocojmë apo un mund të sill emër kot, nuk bën. Ti thuaj që shiko, ky nuk bën olla, pse një tjetër. Por nuk mund të thosh si një emër me 20 firma. Ky është truku i Taulant Ballës dhe Zojë Drama. Dhe Ali Bek të gjatë çmontoj. Kaq e thjeshtë është gjitha kjo. Tani sa kërkon kështu do ne dimë, kështu do kërkon një propozim që shkojnë në votim me 20 emra deputetësh i firmos. Nuk jemi në fazën për ta shumë me emra me firmë në parlament. Jemi në fazën ku dy grupet e mëdha, Shumica dhe Pakica, po negociojnë. Ai thot, po ta le ty të sjellësh një emër. Do sjell jo emër 20 firma, do sjell një emër që unë mendoj që është prej zoga, Eno Bozo. Pra që edhe ata dy ishin vërtet zotnik me qenë kandidatë, zonja Dendi ishte kandidatë shumë e mirë. Pra unë një njerëz kam tek firmë. Por ama nuk mund të fush sillen me firma, 20 firma. Ky është truku dhe zoti Malbek të gjë e çmonton. Me 20 firma shkohet në parlament, nuk shkohet në negociat. Po nuk jemi në parlament më zonjë, se jemi duke negociuar në proces para raundit. E qartë. Pra, fitimi po thotë që mundet që ai emër që do propozoi, kushdo që propozoi mund të bindë dhe zotin Rama. Pra Ali Bej bëri këtë gjë. Nga le të themi 12 emra, sa që kanë 20, mund të bëhen 84 emra. Mund se në qoftë se shikoj ka një problem. Për shkakun të propozohet, po them. Eno një fjali, eno një fjali. Eno një fjali. Besoj se do binte një zot Ali Bej. Do shtim me këtë emër. Një fjali mbyll. Në qoftë zot Ali Bej. Do shkonte me adres. Po këtë po thot. Po pra, në qoftë zot Ali Bej do shkonte me një emër që ka 20 firma. Ezëm se i gjeti 20 firma. Pret zoga, i gjeti 20 firma, se përpreshin i gjeni 20 firma, ku do, po do edhe zoti Berisha i gjeni 20 firma. Edhe do thoshe ky është. Tonë mballa thotë jo, duaj emër tjetër. Tani Ali Bej nuk kam dot emër tjetër, sepse nuk kam 20 firma, sepse një deputet një herë firmos. Pra këtë truk çmontoi Engeled Ali Bej. I tha Zoti Rama që ti nuk e do konsensus, ti e ke ndamene me shku vet. Ka gjë mund të them diçka? Ky është mendimi im dhe mbylla tani. Mund të them diçka? Po diçka dhe do ka të thotë në publicitet, po pse përjashtohet mundësia që nëse do kishte shkuar ky emër të pranohej? Po sigurisht që jo. Po ti vetë pra fakse edhe nuk mos pranohej. Problemi këtu është. Po dhe mund të pranohej. Pra ti nuk bën më negociat me mua. Problemi këtu është që, domethënë, ajo që un nuk pranoj nga arsyetimi fitimit, fitimin e nderoj dhe respektoj, po. Nga ky është. Keni shprehur në mënyrë që ta ndajmë gjën. Konsideratat për secilin. Është supozojmë që zoti Ali Bej e bëri këtë gjë për të çmontuar fabulën e Taulant Ballës. Po e bëri me një kosto shumë të madhe. E bëri me koston e vetë sakrifikimit. Mi, dakor, sepse në opinion publik, opozita, da ta mbajnë për fat keq ende siklën e PD-s dhe flasin emrin e PD-s, edhe pse s'kanë autorizim për ta bërë gjë. Në opinion publik, ishte shumë e qartë që mazhoranca u tall i mori se kështu ka ndodhur. I tha, propozoni emra sa ne do bëjmë seriozisht. Kur ndodhi që ky i erdhi me emra, i tha, ore, mos e ke keq kuptuar. Po, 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 dakord jam. Dakord, dakord. Tani, edhe mund të jetë tall, po është përgjegjësia e tyre tash. Qose un tall me ty është faji, apo edhe apo jo. Të lutem, un jam unë maskaraj. Unë nuk shtoj kuptoj mund të dialogun të mëson. Unë nuk them kush është maskaraj, unë them kush është viktima. Se opozita duhet bëjë atë rolin e vetë si opozit. Viktima respektohet. Jo, jo, jo domosdoshmërisht. Viktima e paralajmëruar si rregull qërtohet. Po i bjen gjatë respektohet. Unë jam atë që i bjen viktima dhe viktima ka qenë e paralajmëruar. U paralajmërua dhe i tha, mos shko në një proces kur nuk jepen garancitë për një gjë të tillë. Dhe Rama e kishte vërë shumë qartë me të gjitha llojet e sjelljeve të tij, në mënyrën se si ka trajtuar pushteti, në mënyrën se si ka trajtuar institucionet, që nuk është as pak i interesuar edhe Ilir Meta i bëndi ije, që në fund të ditës çfarë janë kompetencat e presidentit të Republikës. Çfarë janë absolutisht asgjë. Një kryeministër normal do deshte edhe një check and balance për të kontrolluar ku shkon mazhoranca e tij. Pra, të gjitha shenjat ishin dhënë që ju po shkoni për të tallur. Kur u nisën, menduan që vërtet ishte serioz Rama. Kur e kuptuan, u kthyen mbrapsh. E demaskoi, po e demaskoi. Po me çfarë kosto? Me koston e turprimit atyre që mbajnë siglën e PD-s, që për fat keq ishin të paralajmëruar
për të mos ta bërë gjë të tillë. Ktu është diferenca ime, mendimi tim me atë çfarë thot Fitimi. Pra, unë shtyem dhe më tej. Dhe vetëm mënyrë për ta nxjerrë Ramën realisht në atë pozicion ishte që të tentoj një proces normal, ndoshta kam dhe pjesa ime ka përgjegjësinë të punës në fund ditës, nuk e them. Por unë besoj që të tentoj një proces normal, e thuaj tani, ti lëm një herë gjërat të gjitha bashk, shkojmë dhe ulemi atje. Dhe të paktën në këtë proces le të shkojmë bashkë, në mënyrë që Rama po na refuzoi, ti refuzoi gjithve dhe ta zgjedhi si çdo ai, që në fund ditës e ka këtë drejt, ja kemi dhënë këtë drejt, e kemi ushtruar ne kur e kemi patur, se kjo është drejtë kushtetuese, por të paktën në këto çaste, vetëm do kalojmë pak në reklama dhe do të kthehemi një herë me zonjën Denaj. Mi rikthyer sërish në studio, zonja Denaj kishit... Jo, desha vetëm të bëja një ndërhyrje duke dëgjuar parafolësit edhe pa dashur që të provokojë më shumë debat. Po, nëse gjithë objektivi i përfaqësuesit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Ali Beja, do të ishte të çmontonte këtë farsë të Ramës, pse s'do ishte më mirë ta provonte duke i marrë 20 votat e një kandidati të zgjedhur konsensual nga pjesa e tyre e grupit PD-s dhe ta vendoste për para faktit. Midis tyre të dyave, për opinionin publik, kush prevalon? Prevalon konsensualiteti për zgjedhjen e presidentit dhe rëndësia që jep Partia Demokratike dhe gjithë grupet parlamentare të opozitës, apo çmontimi i farsës së Ramës? Këtë masjeronë se këtë nuk po arrita kuptoj. Unë mendoj kështu, nuk e di çka kanë kokë zotë Lebe, po unë mendoj këtë gjë që kushdo është gabimtar, zotë Lebe mund grupi parlamentar prezidentike mund të çonte një emër, me se firma që nuk është më i miri. Edhe thoshte zotë Balla që ky nuk bën, dëm një tjetër, tjetër nuk sjell dogma. Provoj një herë. Po jo, sepse ky është diskutimi, ti nuk mund të. Ti duhet ta lësh të harrosh në prezidentin. Ti provoj. Kjo është kurthi Ramës. Nuk është çështje kurthi, kjo është çështje predispozicioni juridik. Predispozicioni juridik, këtu është diskutim. Në një negociat nuk ka, ke vetëm një drejtë në një emri. Sa me këtë me prevalon se praktikisht Zoti Rama ka thënë që ju keni drejtën vetëm një emri. Atë marr fitën tuaj. Jo, në një negociat negociohet. Kur është negociuar në vitin 2002, Zoti Zoga e di shumë ka një shumë emra, e do konkludu për një emër për Zotin Artur Kuka, ambasadori jon në Bruksel. Pastaj në momentin e fundit ai u tërhoq. Unë negocuar disa emra tjerë, unë nuk po i nxjerr se unë di diçka nga ato negociata, edhe shkoj tek Zoti Mojsiu, pra ka pasur shumë emra Antrojas, shumë emra Antrojas. Në vitin atë duhet thënë që ka qenë një proces negocimi shumë serioz. Domethënë, ata kishin vështirë. Jam dakord. Dilnin vetëm kur duke sigurt kishte një konsensus. Dhe palët bëni negociata tutje kamerave. Zoti Bozo, negociatat kanë qenë serioze. Edhe kishte emra ajo lista që doli nëpërmjet mediave, ajo që doli. Kishte emra për të negociuar? Emrat mirë. Po. Unë mendoj se po, patjetër ishte emrat mirë. Shiko, unë thash dherë, edhe nuk e them kështu për sy e faqe se nuk i ka dashitur që do më bëj qenë kot njerëzve. Unë realisht kur them zoti Zoga apo zonja Dene, apo zonja Bozon, mendoj që edhe këta tre janë shumë mirë për këtë punë. Po nuk ishim këto tek ajo listë. Jo më zoti Dene, për shkakun pse ka qenë kryetari i Komisionit të Sigurisë. Një politikan i vjetër. Një emër si Leonard Demi do ishte një emër shumë. Një shumë serioz. Pse nuk jeni me zonjën Demi apo jo? Sa Arxhiti përsëri do ishte një emër. Pra në bim dakord, jo aty sigurisht që kishte. Po dhe Rexhepu ka njëri serioz. Pra një emër sepse çu kishte emra, sepse meqense thoni këtë gjë po ju po ja kthej un përgjigje, po ju kthej përgjigje. Sepse akuzohet farsa kur ka një Jo. Atëre, ka një diferencë. Nëse ju thoni sillni emrin, ta fusim, qoftë me 20 vota. Supozojmë që ne kemi 20 vota dhe mbyllet kjo punë. Edhe ta fusim në seancë, çojmë seancë, kjo është për ta djegur emrin. Emri kur futet në seancë, së pari diskutohet. Jam dakord. Diskutohet. Ka një lloj dakordësie. Nuk shkohet në seancë pa bërë. Jo. Më lejoni ta sqaroj. Ti ulesh diskuton dhe thuaj un kam një emër të caktuar. Pala tjetër e dëgjon. Si që e kam 20 vota. Pala tjetër e dëgjon. Dhe nëse të thotë jo, unë me këtë emër nuk bie dakord, sepse nuk mendoj se për mua është, atëherë emri të rriqet me dinjitet. Por nëse pala shumica thotë dakord, ta futim seancë, nën kupton që ka një lloj mirëkuptimi. Pra, emri nuk shkon atje për t'u hedhur dhe për të djegur dhe për t'u talur në personalitet. Po, të vish me 8 emra dhe të kërkosh që në të 8... Nuk është prova s'ka fusim në seancë. Zonja Dena, mos e thënë, unë kam një vot, ju keni 83. Ju nuk e zgjidhni dot, ju duhet vota ime. Nuk është prova s'ka fusim në seancë. Jo, nuk e kam dhënë ana juridike. Bien dakord apo nuk bien dakord. Dhe kjo është një garanci, është një parakush që unë kam dhe 20 emra. Të 20 emrat e deputetëve ka 12, ka një votë, më thon ka një. Ju keni 83, unë kam një. A kam pra
Ju, a do negocioni me mua? Do të bëjmë dot propozimin si opozit pastaj para. Do ta bëjmë bashkë, do negocojmë për një emër dhe bëjmë dakord për X-in apo Y-un, edhe do themi që pse duhet të bëjmë ne dakord në pjesën e negocimit për 20 votat e opozitës kur propozimi vjen nga opozita. Nuk zgjidhet dot. Zgjidhja juaj nuk zgjidhet dot. Tani duhet të kosh opozitës nga këto 20 vota, mirë një opozitë sa të plotësoj kandidatin dhe kjo nuk shkon. Nëse un kam kandidatin e mirë, edhe me një vot. Jo, kjo nuk shkon sepse ti. Pra atë keni ndamën me vetë. Po kjo s'ka të bëj. Kjo do të thotë që gjithë grupi parlamentar që përfaqëson opozitën nuk ka 20 vota. Të marrë 20 vota, se këto jemi duke thënë. Nuk i merr të një nuk shkon do. U dha zotën e Bekës. Sepse është për çfarë pra kjo po them? Të po them. Edhe mbylla prec. U po them këtë gjë. Ë, zotën e Bekës një votë tek. Ju keni 83 vota. A do negocioni? Se nuk e zgjidhet, do duan 84. Po ne do të negociojmë. Çfarë është negociata? Unë pak si ekonomist edhe Eno, e dim që negociat hyet me 2-3 instrumenta. Ti nuk mund të hysh dot me një vot dhe tjetri me 74 vota. Jo, ne, sepse në çdo proces negociate ti hyn me 2. Absolutisht, po ne e njohim faktin që instrumenta. Majoranca do të jetë. Po jo me një vot, siç po e sjellim si shembull. Jo, dakord, po një fakti. Do të kërkosh fjalës tjetër mjep ti se. Jo, fare, por fakti që majoranca duhet patjetër ta miratojë, se ndryshe nuk kalon. Kjo është e njohur nga pala këtej. Kjo pa diskutim sepse nuk është matematika e gjërave që e përcakton. Ne flasim për një proces dhe mendoni si largohemi nga tensioni politike dhe largohemi. Dhe supozojmë në një proces vërtet, le të themi, abstrakt, ku palët e interesuar të gjejnë, të negociojnë dhe të gjejnë më të mirë në mundshme. Por në këtë palë, palët nuk janë barabarta. Njëri ka shumicën, tjetëri pakicën. Kur emri vjen nga pakica, si që kërkua, se të pak të mpati një retorikë në asilë një emra, supozohet që pakica ja qonë për para shumicës në negociat dhe fillon negociata. Dhe qëndrime të urime të shumicës janë, po, më pëlqen, jo, nuk më pëlqen. Nëse nuk pëlqen, emri të rriqet dhe nuk ka nevojë të shkojë në seancë. Sepse ndryshe i bie që të rrëzohet me vota, po, një turpërim pa vend dhe i konsumim për emrin e personit. Nëse i pëlqen, atëherë ajo mund të shkojë në seancë. Do më thënë, në këtë pikë... Përimi të tishe me i malë që të mos merte dot në fazën e propozimit juridik të 20 votat, pra është një formë garancier, nuk po diskutojmë këtu qasin pro apo kundër. Po garanci për çfarë? Por garancin që ti, si pjesë propozuese, të kesh një mbështetje nëse po flasim juridike. S'kam 20, kam 19, ç'a bëj? Po çfarë siguron 20, më fal. Për te janë anës kushtetuese. Ti s'ke dot mundsi në 20 votave kur ke gjithë ato opozit? Po nuk kam mbështetje. Një bie dakord sepse opozita prandaj duhet bashkohet të gjejë. Jo 20, nuk i ka 84. Gjej 30 dhe 35. Sepse si do gjejmë një president mbi palët? Kur nuk arrim do që brënda ati parlamenti të gjejmë 20 vita për fimosu nga e shumë. Majoranca si do gjejë 35 kur nuk i ka. Se jemi, nuk kemi mbritur në unë e 45. Po, kur të arrim të nga pëtje, më thoni si do gjejë 35 në qofë se nuk i ka. Supozojmë. Ka qenë truk, pra u vërdetua që qenë truk. 35 si do gjejë. Që vërdetua e që kur, ajo që kur u gatua si til. Po kjo është tjetër histori tani, se nuk zuat mërë me këtë por. Majoranca, ja ja ka hequr të drejtën vetes për të siguruar. Ka përjashtuar totalisht në raundin e 45, kalohet edhe me shumicë të thjeshtë apo jo. Por jo, dakor, se këtë të drejtë ka dhe ne e njohim. Supozojmë që jemi në 3 raunde të para. Supozojmë që jemi në 3 raunde të para. Dhe supozojmë që i duhen 35 për ta kaluar siç thot kushtetuta, apo jo. Si do t'i gjejmë majorancën 35? Do trokasit e opozita, qoftë edhe për këto jo 20 vota apo 18 vota. Por një vot, një vot po. Po 20 vota. Patjetër do. Për çdo kandidat. Ja pra që duhet 12 vota. Për 20 vota, jo për 20 vota. Jo për 20 vota për propozuar. Vota për plotësuar 35. Pas 20 vota. Po që vetë për një kandidat që shkon me 35. Çdo vota. Qoftë do t'ishte nga ana opozitës 20 do ta kishte patjetër. 2002 Shqipëra. Kishte një marrëveshje. Unë kam qenë negociator, nuk e kam vetëzuar. Kam qenë pjesë e grupit negociator të Partisë Demokratike. Kishte një marrëveshje dhe negociatat bëheshin, si thuash, nën ombrellën e një marrëveshje të arritur që ne do kërkojmë një president konsensual. Konsensual do thoshte që jo domosdoshmërisht i Partisë Demokratike, dhe jo domosdoshmërisht i Partisë Socialiste. Një emër që... Për të kandid... shumë ambasadori Kuko, pa tjetër? Dhe kandidati i parë ka qenë propozim i Partisë Socialiste, që ta dini. Ambasadori Kuko dhe është pranuar nga ne. A i erdi dhe u tërhoq për... Arsyet e veta. Dhe u këthyëm prapë, mbasi festuam konsensus, dhe a erdi nga Bruxelles, u këthyëm prapë në tryezën e negociatave dhe përcaktuam metodologi. Do vazhdojmë me grupin
nga shoqëria civile dhe në qoftë se dështojmë dhe me shoqërinë civile do shkojmë tek politikanët. I kishim lënë grupin e tretë. Kjo është një negociat serioze. Te grupi i dytë ishte radha jonë për propozu dhe një antari i koalicionit propozoi e zoti Mojsiu. Dhe e morën dhe e pranoi Nano Mojsiu, shkuan në parlament dhe u votu. Nuk kemi në këto kush. Nuk ka një marrëveshje këtu. Pra këtu nuk kemi një marrëveshje. Prandaj duhet se unë me thënë drejtën kam pak dizavantaj në këtë leximin e kurthëve. Nuk jam i dobët këtu, nuk shoh shumë. Unë lexoj çan dorë, si më thën. Edhe po lexojmë këtë gjë që nuk kemi një marrëveshje. Këtu do ishte një gjë që nuk kam dëgjuar, por ndoshta Partia Socialiste mund të kishte deklaruar që ja japim presidentin Partisë Demokratike. Mund të ishte bërë kjo deklaratë edhe presim më të mirin tuaj. Mund të ishte kjo një zgjidhje. Që nuk ka qenë në 2002, nuk ka qenë që po ja japim ju. Konsensusin në nënkupton të rreth një emri që vinte nga më i pranueshmi. Unë mendoj që këtu tani bëhet loja për me dështu dhe tretin. Unë e ftoj opozitën që të mlidhet rreth një kandidati. Opozita duhet bëj punë në vetë. Nuk ka pse ndërvarë. Unë i qëndroj asaj që gjose ka bërë lojë Rama deri tani, e është duke bëj lojë dhe mund t'je duke bëj lojë, por nuk arsytoj. Unë nuk e lodh mendin time me hynë mendin e lojë që shojë nuk jetoj në këtë dimension. S'kam jetu kur. Por unë e vem provë. Dhe prova është kandidati. Po i kthejem dhe njërë, në që se opozita emri i kandidatit e përcakton. Se ka dhe gjë që opozita po bën lojë dhe s'do me marë pjesë. Dhe e kjo është një lojë, mund t'ishtë dhe kjo. Do të thotë që ne po e bëjmë tonën, por nuk po na ecën. Ka dhe tjetra që ato 20 firmat, ata duhen. Se 20 firmat janë, se ti nga i do firmat, ti do nga Partia Socialiste firmat. Partia Socialiste do i kërkosh votat. Po edhe firmat ja kërkon Partia Socialiste? Kushdo që na dëgjon, kjo është i përbashkët. Prit, pa, prit, firmat, një minut, një minut. Nuk kemi bëkë të marrëveshje. Qartë, qartë, po duha, kjo është problemi. Ne nuk kemi këtu. Dhe pra ne unë pëthëm të lezojmë lojën që po bëhet, se qatë dëshirë është kemi në kokë ne, kjo s'na qonë askund. Lojën është që po bëhet është kjo që opozita, në qofë se do të marë pjesë, merë pjesë, qofë se s'do të marë pjesë, nuk merë pjesë. I është thënë, i është lënë me kuptu, pa ndo një marveshje, që ne dhe mund të votojmë kandidatin të ujë. Shua për jo, nuk i ka thënë që ne të ujë ndo, një kandidat që na bindë. Opozita po të doje e provon këtë shansë, po doje nuk e provon, tjerat janë muhabete, dhe e provon me një kandidat zyrtar, të zyrtarizuar, se kështu sa vetë mlidhemi ne, dhe bëjmë gjithë nga emër, dhe dalin 10 emër, 15 emër, unë pranaj thashtë... Mund të demaskon të dërin fund, kështu, me një kandidat zyrtar, nëse do ishte ky qëllimi, mund të bënd të dërin fund këtë. Nuk rrëm, se tu është bërë kështu të anim, lidha këtu dhe që themi këtu të media para se sa të mërojmë qëllim. Këto janë procese që kanë diskrecion, kanë seriozitet, janë, si me thënë, në diskutim emra, figura, njerëzit, që dhe ata nuk kanë në një dëshirë me dalë në pritën që ja hevin pala-pala, se dhe janë dhe rjetët të anje dhe, në më këtu janë të gjithë, në më të masakrushëm, gjithë emrat që dalë. Pra ndaj të diskrecion, dhe këtu ka mënyra se si mbahet diskrecion. Dhe urësia politike këtë kërkon që të ruhet diskrecioni dhe të shkosh me një, është raundi i tretë. Më dhe i erëtën, Partia Demokratike nderon vetën, sepse këtu nuk është thjesht problemi kështë dhe bëhet president, është problemi që të qasë jelë ti, do nderon të vetën, kjo është binde e ime, që të bashkoj minimalisht me 20 vota dhe maksimalisht me 60 vota, po po them që nga jo minimalit, rreth një kandidati politik qartë asë një orientuar nga euroatlantizmi, europianizmi e tjere tjere, me qëndrimet njohura, që popullis ka nevoj për presidentin me bo piti që a me ndonë ky për këtë gjë, se dhe ishte absurde. Jemi një stat, presupozohet që kemi shku një statin më të lartë, që ka rekorde të betejeve të politike që ka marë pjesë, ka thëmë fjalë në vetë, dhjetë, ka në Partinë Demokratike njërës të tjë, që kanë statur shtetari, ka,
Unë nuk jam ftuar për themeve, po ka tjetë politik, tjetë kundërshtar i Ramës. Kështu e venë unë për para përgjithsisë Ramës. Them, mere këte, fitim zetin, po bërë kotë me qesë nga përmene për ta këtë. Po të ta këtë. Ka shkryt e 400-500 artikuj kritik. E qartë, po i duhet 20 dokët. Po është një i ditur. Dhe dituria e qënë gjithmonë, pangarësisht pozicionin që ka e qënë gjithmonë tek kultura e shtetit. Në këtë sens të mund që është akoma hapur, kurse kjo që tani na hodhen, s'na hodhen, e kapim lojen, se kapim lojen, ato majri men, në fund do rezultojnë dështime, nuk do rezultojnë menqurin që kapim lojrat. Zoti Zogaj, sa për përshkroj, një për mua proces shumë serios. Ai që duhet ishte. Ai që e përshkroj, ka ndodhur kjo në vitin 2002. Zoti Zogaj ka qenë atje brenda dhe i di të gjitha hallcerat. Por unë nis proces serios. Unë nis me palët që komunikuan në mënyrë diskrete me njëra tjetrën. Unë nis me palët që i pohuan njëri tjetrit që do ta zgjedhin konsensual. U hartuan grupet. U bën negocimi. Nuk doli në të parë, në doli dyti. Nuk u bën negociata as me batuta dhe as me skamerave dhe as për të thënë që ne po konsumojmë raundet. Kjo është diferenca e madhe e këtij procesi. Dhe këtë proces nuk e nis vetë se majoranca. Majoranca e ka ndorë ta nisin proces tillë. Nuk e ka më opozita. Kështu që në këtë pikë. Atëherë, ajo që u dëgjua të paktën sot në konferencën e kryetarëve ishte të mbyllim tani kamerat, kalojmë në një zyrë tjetër dhe të nisim negociatat. Megjithatë, jemi drejt mbylljes, por un kam një pyetje për ju. Grupi i rithemelimit i zgjodhi dy negociatorë. U bën përpjekje për të negociuar brenda jush, brenda opozitës, për të bashkuar dhe për të shkuar me kandidat për bashkët në të proces? Di që ka patur përpjekje, për them dhe njërë tjeder, përpjekje që mund të bëjnë këtej mund të jenë të lavdërushme, dhe futu dhe zotin Alibej, por në qasin që nuk kryohet një klime tillë që vërtet të bënd të shpresosh, që unë hedh një hap parë, por edhe pala tjeder ka hedhur një hap serios, dhe negociatat pastaj zhvillohen eksaktësisht në këtë që përshkroi zoti Zogaj, këtu është një histori që merr fund, aq më tepër me raportet e zotit Rama. Kështu që e them edhe një herë tjetër, majoranca mban përgjegjësinë për të krijuar kushtet dhe dhënë garancinë që do një proces serios që të çon në një president konsensual. Kjo gjë nuk bëhet as duke stigmatizuar opozitën, as duke e opozita duhet të bëjë rolin e saj, edhe qoftë edhe për opinionin publik, edhe për votuesit e vet. Është menduar në grupin tuaj që të sigurohet një kandidat potencial që mund ta vinte përpara përgjegjësisë edhe majorancës, pavarësisht se mund mos e votonte. Dhe ta propozoni ju me 20 firma tuaja. Jo, jo, ne jemi shumë larg kësaj gjëje. Ne kemi një rezolutë miratuar nga Këshilli Kombëtar, i cili e bën këtë automatike në çastin që ka kushte serioze. Por që kushte serioze nuk ka. Tërheqja e Enkelit Zotit Alibej nga ky proces e vërteton, kur edhe vetë Enkelit Alibej mendoi që mund kishte diçka serioze, e kuptoi që ishte kurt dhe e vërteton katërsipërisht pikërisht që po them. Nuk vlen të investohesh në këtë proces sepse unë personalisht dhe këtë e faktoj kam qenë i bindur muaj më parë. Zotit Rama do shkoj drejt një profili presidenti që ai e do. Mundësisht femër, mundësisht që nuk mund të jetë para dhe mundësisht femër, por çështë politike kërkon djesh aty, domethënë, për çështë politike. Mendojnë që ata bëjnë gjë për çështë do të jetë. E ka provuar opozita të mos jetë pjesë e procesit dhe është penduar. Kur ti hyn në të, edhe të marrësh maksimumin, edhe të luash këtë dhe të luash atë. Është shumë komplekse. Jo çdo gjë, jo çdo gjë ka përdihet, vetëm se kërkon opinion. Jo, s'është ashtu. Qëndrimet janë qëndrime. Dhe ne po të kishim operuar ndryshe dhe po them ne tani se s'dua të merrem më me çajin. Ne ne mund të ekspozonim që në fillim Ramën shumë herë më mirë dhe shumë herë më efektive. Dhe mos prisnim që të kuptoj budalliku i bërë duke vajtur dy raunde, duke u tallur ata, duke u kthyer mbrapsht për të themi që tani e kuptuan. Si tani e kuptuan? Ama po doja, qoftë Alibeja, qoftë grupi tjetër, nuk kanë përgjegjësi para Ramës, kanë përgjegjësi para kushtet ose para popullit, domethënë, kështu që ti le të jetë kushdo kundërshtari jot, ti kushdo njeriu, ti do të kemi përgjegjësi për të kërkuar proces serioz, jo para popullit. Ne kemi përgjegjësi të kërkuar proces serios. Ne mund të kërkonim proces serios. Në çastin që kuptuaj që Rama s'bën proces serios, të paktën kjo palë ktheu kujdes ta thoshte. Jo, mos shko në mënyrë të njëanshme se çfarë po përgatitet, nuk është një proces serios. Dhe kjo gjë u vërtetua. Ju imponuan deri sot. Ju mund dalë për shkak të imponuar. Simo, unë kam e provë. Derisa Enkeliti u tërhoq, zoti Alibej u tërhoq, tregoi që nuk ishte gjë serioze. Tani u vërtetua, po domethënë deri në fund. Do të kuptoj që edhe ja me zonjën Dene. Edhe javën e fundit që opozita mundet të bëj bashk dhe të sillte. Tendenca duket, do shkoj kështu. Por kjo është përgjegjësia e tyre. Asnjëri nga ne nuk vendos.
asnjëri nga ne, por nëse do shkojmë, po ta kishim vendosur në tren, ndoshta do kishim pritur. Sigurisht që jo. Dhe unë nuk ju përfaqësoj ju si përgjegjës për këtë, por nga debati i sotëm konkluzioni është që në vend të stimuloj, jo, nuk e diskutoj këtë. Në vend të stimulohet përsëri thirrja për bashkim e opozitës për sjell një kandidat, jo rastin tuaj, po flas unë përsëri do thosha që ne si majorancë nuk na takon të ndërhyjmë as për të bërë thirrje për të bashkuar apo jo, po dim të themi këtë gjë që ne jemi në pritje të konsumimit të këtyre tre proceseve, të cilat në merit të parlamentarizmit dhe në merit të një opozite të denjë duhet të prodhonte rezultat. Dhe këtë përgjegjësi e ka grupet parlamentare të opozitës për të prodhuar qoftë një kandidat të vetëm dhe për ta vënë në tavolinë, pastaj për të vërtetuar të gjithë fabulën e farsës. Për te i kësaj, e gjitha është një debat i cili mund të ndodhi mes nesh dhe mund të spekulojmë, por prova nuk ka ndodhur dhe prova ka ende një javë kohë ose më pak për të konsoliduar. Në rast se do të shkojë kështu edhe do digjet dhe raundi i tretë dhe nuk do ketë propozime konkrete, ju e keni përfunduar procesin tuaj, jeni gati, keni bërë përzgjedhjen e emrave? Unë nuk mendoj që procesi i tretë është përfunduar akoma. Ne jemi duke spekuluar këtu gjithë apo jo? Jo, në rast se. Dhe përsëri diskutimi është që ditën e hënë ka deri ditën e hënë ka akoma kohë. Në rast të kundërt, ne kemi bërë proceset tonë të brendshme, megjithatë kryetari i partisë ka qenë shumë kategorik në raport me grupin parlamentar, antarët e grupit parlamentar, duke përjashtuar të gjithë, edhe për të treguar një qasje që nuk është asnjë përfaqësues politik i majorancës që do ta imagjinonte në këtë pozicion, dhe nuk e përjashtojmë që të jetë një përfaqësues mbi palët, sepse profili që është artikuluar her pas here ka synuar përsëri një person që të jetë jashtë aktiv politikës dhe të përfaqësojë gjitha palët. Por do të ishte më mirë që të kishim një propozim konkret në raundin e tretë për ta parë procesin konsensual. Unë personalisht do të besoja shumë te konsensualiteti, pastaj të shkonim te raundi i katërt. Fitim e mbyll me ty me një fjali, mund të kandidati i zgjedhur nga Partia Socialiste të jetë një figurë që duhet pranohet edhe nga opozita? Që unë po bëj një amendim, thënë që zoti Rama do zgjedh një figurë. Edhe intereson që ta bëj këtë. Sigurisht nuk është padyshim një socialist i thekshëm në dukje, absolutisht. Pra ngjyra rozë e themi. E kandidati do të jetë gati e padukshme, ai do të bëjë tashë si kandidat të gjithë, por në gjykimin tim do të jetë kandidat që sido që të jetë do të jetë personi që nuk do të fusë asnjë lloj gjemi në këmbë me Mazhan Zoti Rama, por do ta shes siç ka qenë Zoti Rama, sepse është mjeshtër edhe njëri që jeton në televizor dhe për televizorin dhe në propagandë dhe për propagandën, ta shes si një kandidat të gjithëve, si një president të gjithëve. Mund të jetë një zonjë, sepse Zoti Rama ka qenë që të ketë një shkrim në shtypin ndërkombëtar që ja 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 që është folur më shumë, që do të jetë një grua. Jesi do të jetë një kandidat që Zoti Rama do të prodhoi një lajm, një gjë të veçantë. Është qartë. Faleminderit shumë të katër të ftuarve të mi që ishin me mua sonte në studio. Ju falenderoj sigurisht juve që na keni ndjekur. Faleminderit.